në obligur e për punë dhe temera. Gjdo dit është në kërkim të një pune më të mirë. Iriu, i cili nuk do që ta tregoj emrin, thot se për punën që bën në baza ditore. Në fund të muajit, arrin të fitoj rrëth 250 euro. S'moj gjoj punë, ba de ova thujnë kompania se për kërgjës, s'po paguin. Parat e fituara. Puntori thot se nuk i dalin as për ta kaluar muajin. 250 euro, paguj rrim, internet, ujë. Kryetari i sindikatës së sektorit privat, Jusuf Azemi, thot se në Kosovë pagat janë shumë të ulta. Sipas tij, kjo ndodh për shkak të paqëndrueshmërisë sociale. Se si ma zona që i kemi na, paga mesatare tek sektori privat nuk e te ka lënë shifrën 350 euro. Kërkesa për punëtor sezonal është edhe më e madhe. Në një kompani prodhuese, thonë se po ofrojnë paga të mira për punëtorët. Nëse pon 7 orë efektive, i merë 750 euro dhe 2 shujta të ushqimit. Nëse punon 8 orë efektive, 900 euro. Një tjetër kompani, padashur të identifikohet, ja ka ofruar RTK-s listën e pagave, si dëshmi që ato nisin nga 250 deri mbi 1000 euro. Kërkesat për punë që janë adresuar në Agjencinë e Punësimit janë të ndryshme. Numri i përgjithshëm i punë kërkuesve të regjistruar është mbi 77.000. Sipas gjinisë, 33.067 janë femra dhe 39.956 meshkuj. Gjatë vitit, sipas profesioneve, janë regjistruar mbi 10.000 vende të lira të punës. I njëjti numër figuron edhe sipas sektorëve ekonomik. Në profile të ndryshme, në Agjencinë e Punësimit janë të regjistruara mbi 10.000 kërkesa. Në anën tjetër, ka edhe shumë kërkesa për viza në ambasadën gjermane në Kosovë. Viza Schengen të lëshuara me 2020, 8.051. Viza Schengen të lëshuara gjatë vitit 2021, 16.826. Punësimi mbetet ndër sfidat kryesore të ekonomisë së Kosovës. Kjo vërtetohet për çdo vit edhe në raportin e progresit.